Dhe ja ku jemi përsëri në studio, ju kam premtuar që nga fillimi që do të kemi një mysafire shumë të dashur, e cila do të na flasë në lidhje me një temë dhe për një qëllim shumë të rëndësishëm për cilin ka ardhur sonte në 21 gradë. Është Jana, e cila vjen për ta publikuar, për ta promovuar në fakt, këngën e saj të parë, më të rinë këtu ekskluzivisht në një intervistë në Maqedoni, sepse në Kosovë ka qenë në intervista edhe më herët. Mirë se erdhe Jana dhe është kënaqësi që të kemi në studio. Mirëmbrëma, mirë se ju gjeta edhe në juve. Edhe për mua shumë kënaqësi për herë të parë me marr pjesë një emision tillë në Maqedoni, edhe pse në radio televizionin se ne ku marr pjesë, domethënë në Kosovë. Mirë, po për mua është kënaqësi që t'jem pjesë bashkë me juve edhe këtu. Tash na ke ardhur në Shkup, prej Kosove, më trego, a vjen shpesh këtu apo? Shpesh jo, mirë po ku marrë dhe më herët, unë pëlqen shumë si vend dhe besoj që ja vlen me vizitu e marrë edhe më ardhë ma shpesh. Po, do më thënë të pëlqen Shkup, edhe për shopping, edhe për fotografi, ndërsta. Po, sidomos në artisat e kejna pak si pik dopt, me fotografi, me tripa, me bo, kështu që nice. A ke ndo një person rrëdh vetës që të bën fotografi të mira, sepse unë fatkecisht, e them kështu publikisht para shoqeve të mia, që jam ajo e cila gjithmonë i bëj fotot bukura, për kur vjen puna me... Ty si bojnë. Për fatë mirë që të problem nuk e kom, se kom mbropa veti gjithmonë vlonë tem, krenorin edhe është fotograf, edhe më dimon shumë këtë aspektin e fotografive, po të mos e lorë anë është edhe produksionin gjithmonë vim ropa me fotografi më ringote. Kështu që... Atë shoqërojnë gjithmonë në për intervista, në për gjana tila? Po, me qëra rosti me përmenë edhe produksionin, jam menagjim, do me thonë me produksionin ju vejmë. Edhe gjithmonë gjitha intervistat, do me thonë jena bashkë, bashkëpunojna bashkë këtë aspekt edhe më përcilin gjithmonë më rinofër. Ti ke ardhë sonte për një qëllim këto, për këngën të ndemë të reun të përgëzoj shumë. Mëndirët. Filmisht edhe për guzime. E, kur jemi të guzime, dhe kuptojnë të lishkuesit më smiri se për qëfare kam fjallë. Ndë e dëgjojmë këngën dhe pas taj do këthemi për ta komentuar dhe për nga të reguar, Jana, më shumë detaje në lidhje me gjithë qka rrëth realizimit të këti projekte. Dhe sa po e keni parë videoklipin më të ri të Janës të këngës Don Don. Jana, je dhe ka që rebele njëtën e përdiqme, sepse në videoklip, ashtu dukej. Jëm. Bilen ashtu më i me thonë ma shumë se aty që e këm kalëzu vetën. A ke bo ndë njëherë probleme në shkolla, je në atyre cila gjithmonë ka që në rrethuar me klikën e saj? Jo, kështu... Së është që këmë pas në është të naj klik ose diqka, ama këmë qef me full realitetin qëka është. Do më thënë jeshme drejt për drejt? Drejt për drejt, edhe senet që do më thënë sëmë pëlqenë, këmë qef me au thënë njerëzve dhe abden me konë direkt me ta. Probleme këmë pas. Për shkak të kësaj, e? Po, abden apet sa apet, mendoj që jam vetë vetë janë këtë aspekt edhe... Vazhdoj me kënë kështën. Andjesht në njerë se kur ja thua njerëzve të vërtetën kështën sy, ta marim për të keqë edhe pas ta hidrohen edhe dalin gjana tila në basa saj? Po në realitet ka rostet tila, mirë po mendoj që me dura është me thonë ato që shijet edhe që veprat kalzojnë faktet edhe spendona për këtë aspekt. Okej, këthejmë pak të kënga. Më trego, kush e ka bërë gjithën, vjen melodike, ato gjerat muzikore, cilat ndoshta për të dha që një. Tekstin, edhe tekstin. Do me thonë, veqë të cej ka që jo menagje me New Wave, producent e i studios, produksionit është Binaj. Për tekstin, do me thonë, Binaj e ka bo krej, do me thonë, instrumentalin. Për tekstin, këmë përnu vetë. Gjithashtu, edhe, po, vetë, edhe vijen melodike, do me thonë, flowin e këmë të zirë vetë. A me ndonë që
Ti tani e futur në këtë lojën e repereve shqiptare, e cila po përfolet shumë tregun tonë kohëve të fundit. A mendon që është e rëndësishme të shkruash tekstin vetë dhe a mendon që ka repere të reja, jo shumë, po që kohëve të fundit po dëgjohen, të cilat nuk i shkruaj tekstet vetë? Mendoj që kur e bën tekstin vetë je kompletune, ndërsa kur se bën tekstin vetë dhe ta bën dikush tjetër një farmyre ti performuse, nuk je, dhe më thonë, artiste kompletune, për diri sa ti shkrun dikush tjetër fjallët edhe ti vish del edhe i thu. Edhe mendoj që nashta për këtë arsye, edhe konga del ma e mirë, kur ti e din që ka bëdo me për cil, edhe e shpri ato mënyrën tonë. Po, pasi që repi njihet si një rrymë ku artistët tregojnë shumë nga jeta e tyre. Flasin për probleme sociale, flasin për gjërat cilat ndodhin aktuale. Ti a mendon që në të ardhmen ose tash ke shumë për të treguar nga vetja? Po, të njështë. Tema shumë për cilë mu në duhet. Po dashurisa do i këpëdash? Po, une dashuria jam është muzika, kështu që për të jem të kënu. Do me thënë, muzika është dashuria ju të. Po. Dhe t'jem vëqatë, po. Të flasim pak për videoklipin. Më trego kushe ka punuar dhe ku e keni gjithuar disa nga skenat, pastaj ato vajtat në videoklip, a janë shoqe tua, apo t'jesht dikush që ka alë për që t'jesht e videoklipet? I si prej filimit, dhe më thonë, klipi është bo prej bulevardave, janë një produksion i Ferizojt, që mirën me gjirime, me klipe. Vajza në klip kanë qenë shoqet e mija, se do më thonë këtë klip, këtë zhondër muzikune vujite, do më thonë diqka ma igër, ma gangsta. Së muna e morë abëdin pa e ofendu shëshrin tjetër tema, së muna e morë dikojnë që veç rren, abëdin, si zojë dhe veç këshyr, abëdin. Po, kështu që i këmarë shoqe që janë një tip si janë, që mund me kalëzu atë agresivitetin, lejfin, me shprin kong, edhe ka dollë diqka dhe në qështë komendone. Êshtë gjiruar në Mitrovica, po ku? Gjirimet një pjesë, është jetë edhe fillime, stadiumin e Prishtinë, Fadil, edhe pjesa tjetër është në Ferizaj. Dhe kjo ka qenë e gjithë ideja e produksionit? Produksionit, dhe me thonë, si produksion bashkëpunojnë a shumë e njani tjetërin. Nuk është që vendosë vëqë njani, mirë ose vëqë onë. Bashkë bisedojna lidhja me si me tekst, si me kong, si me klip, gjithë shka është, dhe me thonë, një bashkëpunim edhe kena vendosë bashkë. Me që jemi të videoklipi, a jeti një tipi tjilë cili kur bëhet montajja, dëshiron t'jesh aty edhe të qikosht të cilën s'ket, këtë e duke, këtë heqeni? Po, se une më herët, para se me publiku kongën tem të parë, këmë bo covers, edhe vlojem, ka qenë, dhe me thonë, bashkëpuntori jem, gjirime, edhe normal me familjarë është diçka ma ndryshem, unë është me fulleshëm edhe me bashkëpunu ma ndryshem e të, nashta ka një jarë edhe me i vërtit. Mirë po dje që për të mirë, abëdin. Edhe shumë, këmë qef, abëdin, me i ditë skenat ku jam mirë, cila është të dura, se ndodhë që nashta unë e fulli për të kritje të shka edhe montajja është kritje të shka, s'këm qef, abëdin, me konë kontrast fjolla me klipin. Edhe s'ka pas nevoj që t'klep, do me thonë, me pas nga ndërhyrje, mirë po maherët me krenarin, këm pas sa probleme, kështu të nejtë gati, jo kje ma mirë, jo kje ma mirë. Vë, qëfar në lidhje me pjesën e veshja, stylingut, a i kushton në rëndësit të madhe dhe a mundosh që të kujdesesh vetë, apo jale gjithën në dorë të kujtë tjetër, sepse realisht është video projektit i parë. Po. Edhe përderisa ndërtohesh në karjerë, pastaj disa gjëra regulohen, bin vend-vend në kalimin e kohës. Për klipin e gjërimit klipit parë, këm bashkëpunu me Arizona Gatesin,
është një vojzë e ri, e cila merret me dizajnimin, domethënë, e veshjeve. Shu që jam ja që so vite, edhe kom mendu që është shumë talent në këtë aspekt, edhe ja kom jap mundësin me shprej talentin e saj, ide të saj. Më ka pëlqy shumë, kështu që edhe kom bashkëpunu me të, edhe u konë diçka që jom një le shumën, se si tip jom që kom qef gjithë me vesa në matë gjona. Aha, nuk e kështë të përbosh. Jo, në gosht, kom qef, jo, do me thonë edhe shumë zhveshne. Kështu që edhe për pjesën tjetër, do me thonë të dveshjes, kujdesna edhe vetë. Edhe besoj që mirë. Tash, kur jemi këtë aspekt të pjesa e të zhveshurës, ke përmend diçka më duket edhe në këtë këngë? Përsa i përket asaj që, ose diku tjetër, që nuk jeti e cila do këndoje dhe ta arrije fam duke u zhveshur. Po, ne jam me atë mendim që jo gjithmonë zhveshja do bën të famshme, ose jo gjithmonë arrin të i ekspozu pjesë trupore. Kështu që një jam kundër këti sani, mendoj që muzika është art, edhe momentin që ti bën muzikë, do me thonë, du të më të vlerësu zoni, karakteri që ti pesil në atë kongë, edhe qka po interpreton të publiko. Atë pjesa tjetër, do me thonë, më falë të ndërbrejma, pjesa tjetër, do me thonë, e veshjes, do me thonë, imazhit është diçka tjetër, është vishë një plus, me thonë, një bonus për ty. Qfar në lidhje me atë që në këtë këngë nuk është se ke përdorur autotune, ashtu si që e keni deklaruar dhe si produksion. A ndjesh krenare me këtë dhe a mendon që këngëtarët tjera përdorin gjatë gjithë kohës? Ti fare nuk ke atë 5%? Mendoj që gjithë se cili mënyrën e vetë mundet me paraqit vetën, me shprej vetën, edhe unë për diri sa muj me kënu live, për diri sa muj me performu live, besoj që nuk ka nevoj me përdore efekte ndryshme, edhe për diçka që muna edhe me vërtetu, avëdin, kështu që mundet edhe, pse jo, edhe me pas efekte, mirë po efekte që dukë shumë ndikojnë mirë në zonë, mirë po jo efekte që ndoshta edhe e prishin krejt zonin edhe një farmyre live këti kur del, kënon këtje të shka dhe zoni jutë nuk është, muna me thonë, as 80% gjaj shumë e original, kështu që s'pajtë una me këtë gjë. Mendoj që originaliteti është mbi gjitha. Të flasim pak në lidhje me tekstin e këngës. Tani për gjitha ta cilët e kam dëgjuar këngën, janë a bën disa thumbime, pak atje, pak to, me një fjallë dis, është komentuar edhe nga fansat, edhe nga ata cilët e kanë dëgjuar, kryesisht lënd të kuptohet që është bërë për Tajnën dhe Rinën. Dyre pere mjaftë të komentuara në këtë loj, qëfar të të natuash për këtë se pak më nëzë situatë? Jo, për kundër e kam shumë mirë, fladë mirë, 21 gradë. Jo, mendoj që konga ka full vetë, edhe për gjithë ata që e ka ngu, munën me gjithë, dhe më thonë, pa marë parasysh kush është, munën me gjithë aty, për shka kom full, shka jam kundë, shka jam pro, edhe vendimin tem. Po, në njërën prej repereve personalisht i nje? Jo, personalisht jo. Po, me emrin tim, qka problemi kete, Rinë? Valla, me drejten më thonë, emri jo të shumë i mirë, po t'i shkonë edhe emri si te, a vëdeni shkonë gjithë shka okej. Do me thonë, emri i mirë kur përshtatit me njëre. Po. Në regu, më po të katë një shumë. Edhe ty gjithashtu shumë bukur po do kësh. Pra kënga, letë mirët ashtu si që shkruar. Beson që kellon një vetë. Mendoj që kënga fletë vetë. Edhe nuk ka vetë për të komentuar në shumë. Vend për më komentu normal ka gjithmonë, publiku vare që shë përseptën. Po të si pranon ato komentet të cilat ishe në YouTube, në Instagram, a je, sepse je në fillim të karierës, edhe ndonjëherë ka persona që shajnë, ka persona që ofendojnë, a prekesh apo thjeshtë të merë me sportivitet? Mendoj që fillimi se cilit artist është diçka, do me thonë është shkën me hapa ma vështirë.
Edhe sigurisht është problem, si do mos kur vjen prej kovirave në kongën tonë të parë, është ma problem se njerës mësuan më të pa ty mënyrë veç si kover artiste edhe jo si artiste diçka që ti bon vetë, që shpallos vetë. Prishmërit mi ajo në konë qaqë sa edhe ka rrit kongës, sa ka rrit suksesi, kom pas shumë komentet mira, gjë që edhe kom fitu shumë bështet që gjithë mundë më rrinë ofër, më shkrujnë komentën, bështesin, edhe kanë qef me konë kontakt me mu, gjë për cilën në i falenderoj publikisht, që është diçka për cilën na punojna edhe besoj që për qita punojna që dikon me knaq edhe dikosh më në bështet më qëndru ofër. Edhe më saroj me cikë që kam shumë bështet të flakt edhe të Macedonisë, që për fatë keqë kësha posë shumë qefë mi taku, më kanë shumë shumër kur vjenë Macedoninë, shkup, të ljudna, shkrym. Mirë po, me ndoj që që kjo është befasja me mirë që ku mon shkup edhe i përshëndes. Kështë duke në ndjekë, pasit të mbaron emisioni, pasit që jemi drejt për drejt, e ani këtë të televizionet dhe mund të bërë fotografi. Okej, si tua shkojme disa minuta marketing dhe pastaj të rikëthehemi për të biseduar edhe për disa detaje tjera të për cila duat pës. Okej. Atëher, mos u shkëput një, këthehemi vetëm pas pak. Jemi e përsëri në studio me Janën e cila nga të regoj shumë qka në lidhje me këngën e saj më të re, jendarë shumë e kënaqur edhe nga pritshmëria e publikut, sepse për një kohë shkurt ka arrit mjaft klikime, cila nuk besoj që i ke prit. Ti më herët në fakt ke publikuar edhe një freestyle, cili nuk e di nëse e kemi në regjit që ta kemi paralelisht dhe ta dëgjojmë, dhe i cili unë e kam parë, është shpërndar shumë, si do mos në përfaqet në Instagram, një të reguar shume gudzim shme dhe atë. A ty më duket se filloj gjithë shka? Po, u konë live dhe më thonë, e kom bërë qatë freestyle, edhe kitë momentalesht, jim konë studiu të punu gjatë projekti të radhës që kom e sjellë. Do më thonë kjo ishte pasi e ke bërë këtë këngë? Po, pas këngës, dhe më thonë, isha me producentin edhe bashkëpunëtor dhe me thonë tje shuk, tje shushnin aty të nejt edhe të nejt të shkru diçka rrëth kongës tjetër që po vjen, e shkruva që tek spontanesht edhe du një bit, Janisa e Repovata dhe veq e kom qita vëdin sa një farmire mos me konë larkë publikët, larkë mbështetësave të mi edhe u pritja zakonisht shumë, shumë njerë të më kanë shkru. Po, është shpërndar shumë. Ta dëgjojmë ta? Plastikës, je këtë, shkaj brinë me një euro, malikinës, bërë lëpë, se s'tu fulli im shef, po ikon një drat të qeta, mas jure të bët i kuin arini, që shtu deshta, welcome to the beach, mi diskusuve, ishi kom bëq veç, kishin dru, rulli, tar s'kin horin të abonjana, kini mudrin e zër manjana, të gjë porën njës të ndonë, shumë put ikona, shumë put ikona, shumë put ikona. Duat pësë në lidhje, sepse unë i kam leduar edhe komentet. Tani, parë se të vishë të shumë i safire, më bëjt disa kërkime, disa kështu për të pasur i ditë, që arpitje dhe të bëjt. Edhe kështë prea atyre cilë thonë se tani për që për flitet për e perat e reja, për mundohen që shmita ta shfrydzojnë rastin për të depërtuar më letë. Qëfar mendimi ti kem me këta? E përbëm të edhe marët që rap nuk bëju në, do më thonë që 2 mujë ose 3. Mirë po, kuvera tjërë që i kumë bo, ju në konë do më thonë rap, i përpërpunu kongë të artisave, do më thonë tjërë, rap artisave. Edhe kështu që s'jom, do më thonë për një kodë shkurë që mërë në këtë zhëndër. Po me këngë tua ke filluar të mërësh më herët? Edhe me këngë të mi a kumë fillu më herët, mirë po, jo që u kam problem, mirë po, kumë dasht me dollë diçka që mendoj që është të dura. Për këtë asyje dhe ju më vënu, ndoshta, në atë aspektin, s'kom qitë diçka më herët, veç se kom prit me gjitë vetën, halo ma mirë, do më thonë qitë pozitë që jam qëtash, edhe që kjo është do më thonë arsyja
Po si e sheh këtë lojë mes femrave, a mendon që është diçka rëktuese që i është duar diçka e re tregut shqiptarës? Në fakt, i ka mungu ky stil, do më thonë gjithë shqiptarisë, mirë po gjithë se cili, gjithë se cila e ka qëllimin e vetë se qysh po do me arrit edhe qysh po do me paraqit vetën. Po, si ke raportet me të tjerat? A ke mendonjë të cilën nuk flet që nga fillimi, apo ndonjë shoqe, s'po flas vetëm rep artiste, po edhe këngëtarët në përgjithësi. Në fakt, kontakte kom pas edhe kom ende, sidomos pas coverave që i kom bo, dhe më thonë, kom shkru me shumë artista të mdoj, edhe bashkunoj me ta, pse ju në tardhmen edhe diçka do të vjen me ndonjë artist. Po me ndonjë rep artiste? Po, të shojmë nësë është e dura, edhe është stili tem, edhe tema që e prekum, edhe si karakter jemi të njëjtë, është okej. Qfarë në lidhje me meshkujt? Po, edhe me meshkujt, së për jashtë dohet. Cilin e favorizon më shumë, përsa i përket muzikës që bëmë? Për gjithësi, gjithë janë... Për shqiptarët të plasë? Po, gjithë janë të mirë, edhe gjithë se cili e ka atë stilin e vetë, atë shprejunit e vetë. Nuk e di. Nuk është se nuk e pëlqen do njërin? Gjithë janë të mirë, gjithë i vlerësoj për punën e vetë, po nuk i dihet, do më thonë se si vjen puna edhe me kom bashkëpunoj edhe qka del po gjatë procesit, do më thonë, të rrugës. Me që jemi të këto gjërat e reja, ti e ke publikuar këngën e parë, cila u morë si disk, ishte disk për disa artiste, gjë për cilën fola edhe më herët, po mua më ke thënë që nuk është gjithë qka që dëshiron të shfaqesh para publikut, sepse projektin e radhës të jesh më ndryshe. Po, kom e që këtë ose në fillim ujtë tjerët, tjetër, kom e pas A do të vi me videoklip, me gjithë shka? Po, sigurisht, teksti është i përpërimeje, si produksionit të vejtë, edhe klipi që ka shto, kome fërme të vejtë, edhe besoj që shumë shpejtë. Okej. Që prindë nëse të shka e mirë është të? Sigurisht, dhe Jana, ndo një mesaj për gjitha ta që janë duke në ndjekur për në fond. Falënderit, edhe një. Me ty. Ishte knaci gjithashtu. Shumë leshëm. Falenderoj gjithë mbështetësit, gjithë ata që më suportojnë këtë rrugë, gjë që nuk është e lehtë, sidomos fillime, edhe shëndet dashuri për mua. Falenderojmë shumë, ishte knaci edhe për mua që të të kem dhe të nga të regosh në lidhje me këto gjëra të uroj shumë suksese edhe në të ardhmen dhe shpresoj që të shof lartë e më lartë përsa i përket karierës. Edhe për djemë cilët janë duke të shoqëruar të se ishen jaftë pozitivë.